Pas drejtësisë, objekti i kontrolleve dhe verifikimit të ligjshmërisë të pasurisë do të jetë politika. 140 deputetët e Parlamentit shqiptar do t'i nënshtrojnë kontrollit të ligjshmërisë së pasurisë së deklaruar, si dhe hetimit për pasuritë e fshehura brenda dhe jashtë vendit. Kështu parashikon paketa me ndryshimet në ligjin për deklarimin dhe kontrollin e pasurive të zgjedhurve, e cila do të shqyrtohet në ditët në vijim nga Komisioni i Ligjeve për t'u miratuar më pas nga Parlamenti. Ndryshimet reflektojnë rekomandimin e GRECO-s, që parashikon se deklarimet e pasurisë së deputetëve të jenë objekti kontrolleve të plota dhe më të shpeshta. Në këtë kuadër, neni 9 i projekt ligjit ndryshon në nenin 25 fraksion 1 të ligjit ekzistues, duke zvogluar intervalin kohor të kryerjes së kontrollit të plotë të pasurisë së deputetëve një herë në 2 vjet. Por meqense dhe afati kohor në ligjin ekzistues nuk është zbatuar për shkak të arsyeve të ndryshme, me miratimin e projekt ligjit të ri, Inspektorati i Lartë i Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive do të nisë menjëherë kontrollin e pasurisë së 140 ligjvënësve. Në kuadër të kontrollit të pasurisë së deputetëve, ekspertët e emisioneve Euralius dhe Obdat në relacionin e projekt ligjit i kërkojnë Kuvendit që të rrisë numrin e inspektorëve të ILDHP-s. Shtimi i numrit të inspektorëve dhe ndihmës e inspektorëve do të mundësonte zbatimin rigoros të ligjit dhe një kontroll më cilësor të deklaratave të subjekteve deklaruese. Aktualisht, ILDHP përbëhet nga 57 punonjës, prej të cilëve 24 janë inspektorë dhe ndihmës inspektor për një volum pune prej 1400 deri në 1500 kontrollesh të plota dhe hetimesh administrative në vit. Çdo binom inspektor dhe ndihmës e inspektor realizon 125 dosje kontrolle të plota në vit ose 10.5 dosje në muaj, thuhet në relacionin shpjegues të projekt ligjit.